Në edhe periudën ndihma e madhe që u bë kur Ismail Qemali zbriti në Durrës fatkeqësisht, sepse ndodheshin në anëtar të grek, ndodheshin midis Sazanit dhe Karabrunit. Dhe zbrisnin shpesh anijet italiane dhe filluan të luanin top. Mirë, po filluan të luanin me vendasit. Po. Dhe aty marinar italian me vlonjatët. Marinar italian me vlonjatët. Ke skela, besoj ti. Si kemi parë në shtatçet në kohën tonë, kishin lagjet, te skela më shumë. Aha. Dhe kishte ekipe të ndryshme. Ekipi parë quhej Ronim de Rada. Kish pastaj Ismail Qemali, pastaj Puna. Dhe zhvilloheshin takime. Sipas lagjeve pak. Sipas lagjeve. E vërteta është që këto bashk arritën të bëhen sipas atyre që na tregojnë para artësit tan. Po. Arrin të bëhen bashk në fund të marsit. Që të themi i vendos dikush datën 23-27 çarën se ka. Nga fundi marsit i 1923. Bëhen të gjitha bashk, të gjitha këto shoqata dhe krijojnë atë që quhet Klubi Sportiv Vlora, quhetur në atë periudhë, në krye të cilit ka qenë Dhori Korçari, ishte vlonjak, po ndoshta origjinë e tij kishte emër, ka qenë Amdi Zoga, trezorier apo llogaritar, ta themi, që ishte njëkohësisht financier dhe sportist, dhe një grup personazhe shumë interesant, të cilët pastaj do të themelonin dhe kampionatin e parë shqiptar në 1930, është bërë kampionati i parë i futbollit me 6 skuadra ku Vlora është pjesëmarrëse. Pra ke kampionati i parë kombëtar, Vlora ka qenë pjesëmarrëse. Vlora është pjesëmarrëse. Është një nga 6 skuadrat. Po, që ka qenë, të ka qenë Tirana, Vllaznia, Vlora. Ka qenë po, Tirana, Shkodra, ka qenë Vlora, mos ka qenë Durrësi, ka qenë Kavaja, ka qenë Kavaja dhe më duket Puna e Elbasanit, jo Puna, se s'kish Puna atëre. Ka qenë dhe Elbasani. Do t'i kontrolloj këtë se na neshtove 6 skuadrat e 1930, shumë e bukur. Këto bën kampionatin e parë shqiptar, ku ishte pjesa. Ju keni gjuar në një emër futbolisti nga këta të farët fare në Vlorë? Po, të kësaj kohë ndoshta jo, se edhe të 30. Sigurisht, një mori... Ndë një emër, se tani kërkojmë... I pari që ai që thash, Amdi Zoga, po kapiteni skuadrës asaj periude ka qenë, sot është një pitime atë emër, quhet Jani Kosta. Quaj. Jani Kosta, quaj kapiteni i parë i skuadrës së Flamurtarit. Ai bile ka luajtur vite të tëra dhe është dëshmor. Shi. Po. Po ne baba ishte nga Berati. Baba ose gjysh i në një lojtarëve të grupit të Brezit tuaj ka qenë atë. Është periudhë shumë e largët dhe ndoshta ishin mbiemra shumë interesant. Mbaj mend një Verzivolli, mbaj mend një Ibrahimaj, në ato që kam të kësaj periudhe. Ndërsa tek lojtarët e grupit ton është pak mix grupi jon me përbërje jo shumë. Po Vlora juaj, Vlora e flamurtari madh juaj Kreshnip, kur daton? Do të thënë kur quhet mund të quhet si fillimi i flamurtarit tuaj? Çfarë viti? Pak a shumë. Atëherë. Është diskutuar shpesh që me vlonjatët, me miqtan të Vlorës, që juve Tirana ju ka dëndur, ju ka raur, flasim në gjuhë popullore. Po, është e vërtet. Kanë qenë vitet 80 kanë një ndarje drastike. 80-85 Tirana që më e fortë se ne. Dhe ato mbajnë një ndeshjen 84-ën që ne duhet ta fitonim se s'bën, se i afroheshim titullit dhe kemi dalë 0-0 që kanë prerë shtyllat në Vlorë. Po. Ekipi absolut është formuar pikërisht në atë periudhë. 85-ën deri në 91-shin që bëm atë që si asnjë ekip tjetër në Shqipëri 6 vjetëresh luam në Kupat e Evropës. Si ndodhi? Në 84-ën është larguar një çift trajnerësh që na mbajti një periudhë nga marsi